Një fabrika marr flakë mbrëmjen e së shtunës në aksin Tiranë-Durrës. Zjarri ka rënë në fabrikën e burrave Deutsch Color, por që ka rrezikuar edhe godinat përreth. Zjarri i cili është përhapur me shpejtësi, ka shkrumbuar të gjithë godinën e bojrave, teksa policia ka evakuar zonën përreth, sepse janë dëgjuar edhe shpërthime të herpaseshme në brëndësi të godinës. Ndërkohë që mjetet zjarrfikse dhe forcat nga Tirana e Durrësi, me ndihmën edhe nga baza për mbështetjen e emergjencave civile, janë angazhuar për shuarjen e zjarrit me përmasa të mëdha në fabrikën e bojrave në autostradën Tiranë-Durrës në Maminas. Gjithashtu autoritetet bën thirrje edhe për shmangjen e lëvizjes drejt autostradës deri në qetësimin e situatës, ndërkohë që kalimi është devijuar në rrugën dytësore, pasi policia ka bllokuar dy anët e autostradës. Sipas një njoftimi për shtyp, policia sqaron se në fabrikë nuk ka pasur punonjës në momentin e rënjes së zjarrit. Vetëm rojet kanë qenë, të cilët janë larguar menjëherë pas rënjes së zjarrit. Zjarri i cili zgjati më shumë se 3 orë është arritur të shuhet gjatë natës, ndërkohë që dëmet materiale janë të mëdha. Deri më tani nuk dihen shkaqet e rënjes së zjarrit në fabrikën e bojrave, ndërkohë që po hetohet nga policia, por edhe ekspertët.